zhvilluar mbledhja e grupit në Partin Demokratike në Seli dhe është zoti Gazmend Bardhi, cili është duke dhe një deklarat për mediat. E dëgjojmë bashkë. Vitesh shpresën e një vendi të terrorizuar, të izoluar e të varfëruar për te imjerimit, e ktheu lindja e Partis Demokratike si shpreja më sublime e një populli që kërkonte liri dhe demokraci. Këto dy vitet e fundit, ne në Partin Demokratike hymë në një rrugë që solli mosbesim, konflikt, përçarje mes demokratëve. Zgjatja e asaj situate vuri në pikpyetje vetë ekzistencën e Partis Demokratike. Kjo situatë mes nesh e pa precedent në lojnë e vetë, po ndolte ndërsa Shqipëria humbte çdo ditë nga një tullë në themelet e brishta të demokracisë dhe pluralizmit. Vendi nuk e kishte dhe nuk e ka luksin të humbas edhe opozitën. Prandaj për më shumë se një vit, së bashku me shumë kolegë brenda grupit parlamentar, kemi bërë përpjekje të sinqerta, ndonjëherë edhe me kosto personale, për të rikthyer demokratëve shpresën tek partia e vet, tek Partia Demokratike. Shumë do donin që gjërat mos kishin shkuar keq mes ne demokratëve. Shumë të tjerë do donin që bashkimi të kishte ndodhur edhe më shpejt. Megjithatë, jam i bindur se sot, kur grupi parlamentar kthehet i bashkuar në shpinën e vet, kjo është një ditë e mirë për demokratët, për opozitën, për Shqipërinë. Të dashur qytetar shqiptar, të dashur demokrat, ne jemi sot shumë më mirë se një vit më parë, por akoma nuk jemi në lartësinë e pritshmërive të shqiptarëve ndaj nesh, Partisë Demokratike të Shqipërisë. Ne vërtet sot nuk luftojmë për ekzistencë si një apo dy vite më parë, por sërish përballemi me një diversion antidemokratik, i cili akoma është shumë i strukturuar dhe i shumëllojshëm. Kam bindjen dhe besimin absolut se ne do t'ja dalim të kapërcejmë pengesat që na vendosin përpara, duke punuar së bashku këtu në Seli, në grupin parlamentar, por veçanërisht në çdo lagje dhe familje shqiptare. Bashkimi është forcë dhe jo dobësi. Bashkimi është e vetmja rrugë për një mendje racionale. Partia Demokratike, me aktin e bashkimit, pas një udhtimi në errësirë, i kthen dritën vetes dhe duhet nga sot t'i kthej shpresën shqiptarëve. Me këtë motiv, ne do t'jemi në çdo cep të Shqipërisë për t'i dhënë shpresë të rinjve, burrave dhe grave që duan ndërtojnë këtu të ardhmen e tyre dhe të familjes së tyre. Jo më përçarje, jo më konflikt, ne do duhet punojmë së bashku për të shndërruar opozitën e sotme në qeverisjen e nesërme. Mbi këtë parim duhet ndërtohet çdo marrëdhënie dhe duhet jetë i mirëpritur cilido. Të flasim mbi ide, të flasim mbi parime, jo mbi individ. Prania jonë sot këtu do të thotë mirëkuptim, respekt për mendimin ndryshe. Ne jemi të bashkuar në diversitet, duke ruajtur secili qëndrimet tona, sepse ne kemi më shumë gjëra që na bashkojnë se sa ato që na kanë ndarë deri dje. Një parti e fortë do duhet i përfshi të gjitha flukset brenda vetes, dhe ne kemi nevojë për këtë më shumë se kurrë në Partinë Demokratike. Partia Demokratike ka nevojë për hapje reale, ka nevojë të korrigjojë veten, ka nevojë të njësohet me shumicën e shoqërisë shqiptare. Ajo ka nevojë të përgjigjet pritshmërisë që kanë qytetarët dhe të jetë zëri i asaj që shoqëria pret. Partia Demokratike është partia më pro-perëndimore se çdo forcë tjetër politike në vend. Ne besojmë tek aleatët tanë strategjik. Ne besojmë gjithashtu se Shqipërisi duhet një drejtësi e pavarur, pa ndërhyrje politike, por ne duhet të theksojmë me forcë se nuk jemi në luftë me drejtësinë. Do ta mbështesim dhe nxisim atë pa komplekse që të zbatoj ligjin, por dhe do të themi të vërtetën para shqiptarve, sa herë që do të konstatojmë se peshorja e drejtësisë disbalancohet nga ndërhyrjet politike. Lufta jonë e vërtet është luftë pa kompromis dhe pa u lodhur për të larguar Edi Ramën nga pushteti, një model qeverisës i zhytur në korrupsion dhe krim. Ndaj ne duhet i japim vendit një qeveri dinjitoze në shërbim të qytetarëve. Sot demokratët po na shohin dhe kanë bindjen që na japin kurajo. Nga sot ne do të jemi me ta dhe me çdo shqiptar
që kërkon ndryshim. Do të shkojmë qytet më qytet, fshat më fshat, rrugic më rrugic dhe shpi më shpi. Do t'i takojmë të gjithë, do t'i ftojmë që ata të bashkohen, ta bëjmë Partinë Demokratike të madhe sërisht një alternativë moderne qeverisëse. Faleminderit. Mirë, kjo ka qenë deklarata e zotit Gazmend Bardhi.